Leorta e prekur thell për vrasjen e Liridones nga burri i soj, bën reagimin që ua keput shpirtin. Leorta Jakupi është nusja më e famshme në vendin tonë. Ajo është reja e këngëtore se mirë njuhur të muzikës populore, Shyhrit e Behlulit. Leorta është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshmet. Përmes fotografisë së fundit, ajo ka reaguar për vrasjen e Liridones, e cila dyshohet se u vron nga bashkëshorti i saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.